Të përnë dhe misë e mbrojtër, si misë e rria koma. Dhe... O e disë, e disë! Tja tere... O e disë, e disë, e disë, e disë, e disë, e disë, dhe kur unë mërë dhe tyrë në kërëdajtë shtetit, eftova për të pjesë stafit, por e i vendosit të vazhdojtë në rrugën e partisë. Edhe më vonë gjithmonë, kam rritë kontakte kërë ishte ministri drasur dhe i drejtsis, edhe kërë ka qenë president. Më të tërë që ka qenë një president i mirë, njëri i përkushtuar për të zyrën, njëri që ka luftuar për të zbatuar Kushtetutën, që është shumë e nësishme për atë funksion, për të zyrën. Pra, për të jekej për të humbjet parakoshme, dhe njëri u që ka kontribuar për vendin tonë. Dhe në këtë rrasë duhet të shprejnë kushtimet, familjes edhe gjithë ta për vjeti. Fërë për. Sigurisht është një ditë e trishtuar, për më tepër kur largohet në një moshë kaq të re, duke lënë një hidhërim të fortë familjes, por edhe miqve të tij. Presidentin Nishanin e kam njohur rreth 22 vite më parë në një bashkëpunim politik dhe fati e solli pastaj që vit mbas viti krahas angazhime politike të ishim së bashku dhe në angazhime shtetërore. Natyrisht ai lan brapa një vepër shumë komplekse, sepse ka qenë jo vetëm aktivist politik, por ka qenë me detyra shumë të rëndësishme në dy kabinete vërtet signifikative, por edhe si kryetar shteti. E mbaj mend ditën kur i kam dorëzuar detyrën 24 korrikun e vitit 2012. Natyrisht është dita për të shprehur ngushëllimet për familjen dhe i let i qoftë dhe u preft në paqe. Faleminderit. Unë dua të them se është një humbje e madhe, jo vetëm për familjen, por edhe për shtetin shqiptar, të një personaliteti cili ka bërë epokën e vetë, e ka sjellë koha në rrethana specifike dhe ka bërë punën më të mirë të mundshme në cilësinë që ka pasur presidenti i vendit, duke pasur po ashtu një përgatitje të jashtëzakonshme në fazat e mëhershme në ushtrimin e detyrave të veçanta me rëndësi shtetërore dhe si personalitet i cili ka ditë në mënyrën më të mirë të komunikoj me qytetarët e vendit, të komunikoj me bushtetas të vendeve të ndryshme dhe të prezentoj Shqipërinë në mënyrën më të mirë të mundshme. Sigurisht se gjitha ajo vepër e tij do të mbahet mend për të mirë dhe do të mbahet mend për situatat e jashtëzakonshme që ai ka ditë ti ka përcej, flasë edhe për sfidat që ka pas vëndi, ti ka përcej mënyrën më të mirë të mundshme. Ne nuk kemi qenë në të njëjtën kohë president të vëndit, por kemi qenë kohën e bashkëpunimit për çështjet të caktuara dhe ndjeri vetën me privilegjë se kam njohur një njeri cili ka qenë vërtet në një mision fisnik që ka ushtruar mënyrën më të mirë të mundshme dhe një njeri që ka përcyer thjesht në pjesën e komunikimit ti edhe dalimin në morë, dalimin në gjenerata, por që ka qenë i aftë të lidhë atë që është më e mira për të ardhmën e vendit dhe të kombinoj veprimet e tia gjatë mandatit që ka pas. Pra është një humbje që është e dhemshme, një humbje e hershme për te që do të shkojnë në amshim në jetën e pasosni, dhe një humbje që do të matë men thjesht me pjesën e qetësisë që a i mori me vete në mënyrën se si ka qenë edhe vetë si njëri. Andaj i qoftë i letë dheu shqiptar dhe paqët, paqën e përhershme, duke pasur parasysh po ashtu se në ne dhe në gjeneratat pasim betët si borgë të trashigojnë dhe të përcjelin modelin e mirë të ti
dhe të veprimtarisë që ka pas. Ju faleminderit. Fetare në vend, ndërkohë shkojmë edhe me një tjetër komunikim për mediat, këtë herë nga përfaqësuesi i Partisë Demokratike Greta Libej. Momenti më i dhimbshëm sigurisht për familjarët, për bashkëshorten, për fëmijët, më edhe për një republik ikja nga votë është ikja një copse historie gjithë secilit nga ata të cilët e ka njohur, ka bashkëpunuar me të, për një koleg, për një mik. E veç kësaj edhe i ke një copë se historie të vogël politike të një burri turt, një burri të qetë, një burri që në shonde vetëm sinjale paqeje dhe mirësie. Të pak të janë të sinjale në të botën tonë të trezuar. Kjo e bën akoma dhe më të madhe dhimbjen, kjo e bën akoma dhe më të madhe humbjen. Shpresoj që shpirti ti të jetë në parajs, Zoti dhe në forcë, bashkëshortes, fëmijëve dhe tafër në të. Ishte edhe kreu i grupi parlamentar të Partisë Demokratike Greta Libej në këtë mesazh për mediat. Teksa në anën tjetër, në ambientet e brendshme të hollit presidencës, është ministri i drejtësisë Ulsi Manja. Teksa përgatitet edhe komunikim për mediat kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla dhe përfaqësues të tjerë të kësaj force politike. Bashkë me kolegë ministra dhe deputet, kemi qenë sot në institucionin e Presidentit të Republikës për të dhënë lamtumirën e fundit një shtetari të respektuar si Bujar Nishani. Natyrshëm, unë kam pasur mundësinë të punojmë së bashku edhe si kundërshtar politik në kuvendin e Shqipërisë, jemi zgjedhur të dy në të njëjtën kohë në vitin 2005, por do ruaj gjithmonë respektin për Bujar Nishanin, kundërshtar, po natyrshëm edhe një personalitet, do ta quaj unë, një respektuar që erdhi nga fusha e ushtarake, por që diti të tregoj disa herë me radhë respektin ndaj kushtetutës dhe institucioneve të vendit. Nuk është ky rasti për t'i përmendur, por mendoj që gjatë ushtrimit të tij të detyrës së rëndësishme të Presidentit të Republikës, zoti Nishani pati momentet e duhura kur tregoi vlerësimin maksimal për kushtetutën, respektin ndaj institucioneve. Natyrshëm i shpreh bashkë me kolegët e mi deputet, ministra, përfaqësues tjerë të Partisë Socialiste, ngushëllimet tona më të sinqerta të familjes Nishani. Nuk që e shkruar që Bujarit ja kalonte edhe një herë një betejë të rëndësishme për jetën, por megjithatë vlerësimi ynë do mbetet gjithmonë maksimal dhe besoj që të gjithë qytetarët shqiptari bashkohen në ngushëllimeve tona në këtë ditë zi e kombëtare. Faleminderit. Si kanë zonin ato?